nuk më ka dish më ajo pare kur ai personi në krah do më thonë është ka më dalë me mua në çat projekt edhe thjesht me ulvetin në çasim mënyrë vetëm për parë jo. Ajo gjë ka lindë më thonë në mënyrë të rjedhshme, në mënyrë spontane, çdo bashkëpunim që e kum pas. Jo, nuk ka ndodhur. Okej. Okay. Po ti personalisht a e ke refuzu dikënd për bashkëpunim? Dëgjo, tash edhe one, fillimet e mia i kom pas shumë të vështira, edhe di çdo gjë që kom arrit, ta ceka që çdo gjë me forcën tëm pa mbështetjen e kërkojna. Po ka prej atyve njerëz për shkakun që më kanë ofruar edhe pagesa për me pas bashkëpunime, po tash çeti është më i masë se Stambolli, thoj një fjalë. Gjithmonë që me pare nuk e kom këqyra atë pjesë për me bo një bashkëpunim hajtë se për marë pare dhe ka qenë personin në fjallë anti-talent. Për qëfar shifre është të bo fjalla për shambull? Realiz, kom refuzu shumë a shumë ofirta për bashkëpunime. Për qëfar shifre o të bo fjalla? A jemi të folë për një shifër po, konsiderushme? Ka pas shifrat më da, ja, yes. Okej, okay. Do më thonë që e ke refuzu? Po. Po, sepse nuk ka pas talent as pak edhe... Ka pas talent edhe nuk u ka dish më ajo pare kur ai personin në krah, do të thonë, është ka më dalë me mua në çatë projekt, edhe thjesht me ulvetin në çasim mënyrë, vetëm për parë jo. Okej. Okay. Çka i pengon Albulenës në tregun muzikor tek ne? Bota muzikës është shumë e mirë, po njerëzit brenda saj janë shumë të këqij. Njerëz të këqim pengojnë, dhe me tha njerëzit që nuk janë korekt në punë, bana shumë nërvaz. Se unë i du sanat shumë drejt, në ashtip se janë vetë që ashtu si tip, edhe mendoj se hajtë se krit njerëzit janë që shtu si one. A moralisht, gjatë rukëtimi tjetës nuk kanë dollë njerëzit. Kanë do dhe kunder ta. Po, se gjithë mon jam njës prej vetës, mujnë më kanë tjetëri, mujnë më kanë si one. Më kanë një i drejt edhe korekt. A është e vërtet që këngëtarët punojnë për bakshesh? Tash, ndëgja, na e kena profesion këta, edhe normal për kena vetëm një sezon, kuptohë sezonën e darës ma, ndoshta këto festat e pavarësis, të të marsat, po na gjithmonë, unë e njësa prej vetit, tash për tjerë nuk e di që është mbjetojnë, po në mbjetoj për qëti profesionet. Po. Edhe normal që prej bakshishit më varë më ndarës ma, qka është bakshish, është plus, kuptohet aja pjesë, po është i profesionit më varme. Unë se kam një profesion dytë. Sa ke fitu mas shumë të bakshish, po më interesan në gjithë karierën tëne? E ke fjallën për një darsën, për një natë? Po. Për një natë. Ka pas rase ku i kena marrë ka 8.000 dhe rinë 10.000 euro. A më kryesisht në për zonat e Macedonisë. Do me thonë, atë Macedonia se kom dëgju edhe prej shumë këngëtarve që kanë qenë këtu në studje. Kërqova si dhe masa, shumë ka bakshisht na. Që atje do me thonë, ipen bakshishet shumë të ndaja. Varet, po, na i herë me na i dorësëm, për shumë, si sante jam kanë Kërqov, ku marë bakshisht na shi deri 10.000 euro. Po ka ndot nëse me ne kum pas dorësëm tjetër, familjar tjerë,